të gjithë grupin kundra Inës. Edhe të më gënjeje mua nuk e njoh Stelinën. Ja. Të të kap 2-3 herë mat më gënjesh. Grupin e gocave të veta. Po e more, po, edhe të më gënjesh mua se njoh Stelinën, t'jua them unë të dyve. Pastaj të bëni po ja se s'donim ta thonim, ta bënim çik kështu. E po pse, pse na merr edhe këtë tjetrën, pra që e di dhe këtë dhe ik, lozni me kukulla andej. Pse s'po më vjen asnjëri nga ata të dy, të tre, të pesë, të shtatë, 10? Pse s'vjen asnjëri përballë? Po lëshojnë këta të vegjlit kot. Pse s'vjen më asnjë? Mblidhen gjithë bashkë. Ku jam unë? Si delet, se morra janë. Se jashtë ikin... Okej, si dëgjo, do të të them diçka se fole ti tashi, mos fol mo. Nuk dua asgjë te këto, te kur e hedh hapin, s'ka burrë nonë, jo gabim tjetë. Ore nuk ka lidhje për punën e gabimit. Ta shpjegoj, ti, unë e di që ti në gabimin tënd vazhdon t'i mëshon të njëjtës gjë dhe thash, i thash edhe Andrës sot. Të paktën është i vërtetë në atë që bën. Ideja është këtu, e di pse nuk vijnë ata. Ata gjithsesi edhe po erdhën tek e tek, më kupton? E dinë që ti gjithsesi e ke marrë tani më në thonjza rolin tënd. Ti do dalësh keq. Kupton, edhe me atë të shapkave, mos mendo pavarësisht se unë gjithmonë mbaj në përgjithësi anën tënde, thuajse në 90% të rasteve. Se më plas mua se do dal keq. E di që s'të plas, o shoku. Delet, ju rraf me shapkë, do t'i marr dhe në prime. Por ajo gjëja e prime-it nuk bën. Nuk të bën. Që du unë. Më kupton? Unë s'e bëj për prime. E di që s'e bën për prime-in.